Atën kur të kam për cjell. Arianit Ramadani është këngëtar dhe kitarist nga Tetova. Talentin e Arianitit për muzikë kanë zbuluar prindërit e tij në moshë të re. Këtë vit Arianiti fitoi çmimin e parë në lëndën e solfezhit në garat shtetërore të Maqedonisë së Veriut. Ai ka publikuar coverin e tij më të ri në bashkëpunim me një televizion në Kosovë. Në të ardhmen ai e sheh veten të merret profesionalisht me muzikë dhe jo vetëm si hobi. Mesazhi me të cilin Arianiti ju drejtohet të rinjve është: të meren sa më shumë me aktivitete kulturore dhe të punojnë fort për gjërat që i duan.